Pasi i vendosi një pacienti me koronavirus një ventilator për ta ndihmuar të marrë frymë, doktoresh Zafia Anklesaria në heshtje falenderoi foshnjën e saj ende në bark, që nuk bëri përpjekje për të lindur teksa ajo punon. Well, I do try to reassure him when I get time to myself. Përpiqem ta qetësoj foshnjën time kur marr pak kohë për veten. Shikoj poshtë drejt barkut dhe mendoj: po shkon mirë, mos u shqetëso, e kuptuam. Por jam pak e preokupuar se mos më ndjen kur jam duke folur me zërin tim të inatosur dhe të irrituar. Por mendoj se foshnja ime është e edukuar, në kuptimin që pas çdo procedure ajo është e qetë, nuk më sjell asnjë problem. Do të ishte vërtet jo komode nëse gjatë një intubimi papritmas të ndjeja goditje agresive nga brenda. Anklesaria është 7 muajshe e 7 zënë me fëmijën e saj të parë. Nuk kemi zgjedhur ende një emër, por në ndryshim me miqtë mi që e kërkojnë, unë nuk do ta quaj korona, koronalita apo Covid. 35-vjeçarja punon si bashkudhëse e njësisë së kujdesit intensiv në qendrën mjekësore të Spitalit California Dignity Health Common Spirit, një spital në qendër të Los Angeles që shërben kryesisht për popullsinë hispanike dhe afroamerikane me të ardhurat të ulta. Njësia e kujdesit intensiv COVID-19 ka 22 shtretër në këtë spital dhe ka qenë afër kapacitetit të saj që në fund të muajit mars. Disa infermierë po i bëjnë turnet e tyre 24 orë për shkak të vëllimit të lartë të pacientëve në gjendje kritike, u shpreh ajo. Turni 12-ori Anklesaria fillon në orën 7 mëngjesit. Ajo punon mesatarisht 4 ditë në javë në terapinë intensive dhe një ose dy ditë bën konsulta pulmonare me pacientët. Pasi merr të dhënat më të fundit nga turni natës, ajo fillon punën e saj duke ndryshuar shpesh brenda dhe jashtë pajisjet e saj personale mbrojtëse, kur kontrollon pacientët e saj. Nga ana tjetër janë infermierët që kontrollojnë rregullisht Anklesaria, duke u siguruar që ajo është e hidratuar, e mbrojtur dhe sigurisht gjen kohën për të ushqyer. I wasn't as worried as a lot of people thought. Nuk isha e shqetësuar ashtu si shumë njerëz menduan se do të jem. Dhe në fakt asnjë nga stafi nuk ishte kaq e shqetësuar. E morëm përsipër këtë gjë pasi kjo është puna jon, kjo është ajo që jemi trajnuar të bëjmë. Jemi më tepër se të lumtur për ta bërë këtë gjë. Jemi me fat që punojmë në një sistem ku kemi mbështetje nga administrata jonë dhe në gjendje të na japin mbrojtjen e duhur për të bërë punën tonë. Nëse ne nuk e bëjmë këtë punë, kush do ta bëjë? Për sa i përket shtatzënisë, një herë fillova të kërkoja nëse kjo kishte ndikim te foshnja ime. Por isha e sigurt se nuk kishte asgjë, i thash vetes, burit dhe prorve që për aq kohë sa të kisha një mbrojtje të përshtatshme, unë do të vazhdoja të punoja. Dhe përsa kohë ndjehem mirë fizikisht, fatmirësisht po e bëj. Ajo është e prekupuar gjithsesi se foshnja mund të ndjej stresin dhe të dëgjoj zhgënjimin në zërin e saj në punën e përditshme. Gjithsesi vjen një moment dhe e kupton që ka limite fizike. Gjithmonë dhe më shumë e ka të vështirë të qëndrojë në këmbë për shumë kohë dhe shpesh kthehet në shtëpi me dhimbje shpine. Një mëngjes, në një nga ditët e muajit maj, ajo kishte një lajm të mirë. Një nga pacientët e parë të spitalit me COVID-19, një punonjës që kishte kaluar gati 4 javë me ventilator, ishte gati të ishte tubin e tij të trakeostomis. Kur u kthye në shtëpi rastkapitur, buri i saj Arjan Xhafari, 30 vjeç, mbante qenin ndërsa ajo nxitoi drejt dushit. It's about a 15 minute really hot shower where I take my time. Bëhet fjalë për një dush të nxehtë prej 15 minutash ku largoj jo vetëm mikrobet apo viruset, por edhe emocionet e një dite të lodhshme. Nuk kemi shumë kohë për të përpunuar ndjenjat këtu. Ne flasim me familjet në telefon për të dashurit e tyre që vdesin dhe është shumë e vështirë. Pas kësaj, nëse nuk do të isha shtatzan, do të kisha pirë shumë verë, por nuk mund të bëj këtë gjë. I did. What did I miss? Well, we had about 3 to 4 new people. Ajo fillimisht e kishte ngritur mundësinë e izolimit prej tij, por Xhafari e kundërshtoi këtë gjë. Ai shqetësohet për gruan e tij dhe foshnjën, por fatmirësisht po e kupton se ajo e do dhe ka nevojë për këtë punë. Newton too, right Newton? Oh no. What do you think? Did he help? Today? I'm on your hands. I really love some of that beer.
That's what I have. I'm being sentimental here. You're looking at my beard. Ajo po e kalon të gjithë këtë situatë në një kohë shtatzanie. Të dy në fakt po e kalojmë këtë përvojë. Nga njëra anë jam shumë i shqetësuar. Dhe nga ana tjetër, nuk mund t'ja shpreh shqetësimin tim pasi ajo po e përballon dhe po merret me shumë gjëra të mëdha. Ajo i ka premtuar familjes së saj se nëse do të ketë prova që vërtetojnë të kundërtën, ajo do të largohet nga puna që bën. Anglesaria, e cila vjen nga një familje mjekësh në Indi, ka në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që nga koha kur bënte kolegjin. Prindrit e saj jetojnë akoma në Kalkuta dhe ajo i trembet faktit se ata nuk do të jenë në gjendje të vinë kur ajo të lindi. Jam e shqetësuar që nuk kam mundësinë në marrëdhënieve të ngushta me familjen dhe me miqtë se duhet të mbajmë distancë me të gjithë. Jam e shqetësuar se prindrit e mi pasi të lindë nuk do të jenë në gjendje të më vizitojnë. Jam e shqetësuar se nuk do të mund të marr ndihmë të mjaftueshme pasi të lind dhe nuk do të mund të vazhdoj punën time si mjeke. Ka shumë gjëra për të cilat unë shqetësohem, kur do të na duhet vetëm të vështrojmë se si do të jetë bota në të ardhmen. Shpresoj që brenda 2021-shit të bota të jetë një vend më i ndriçuar. Për shkak të virusit, asaj duhet të shkoj vetëm në vizitat mjekësore për para lindjes. Megjithëse buri i saj i është bashkuar vizitave me ultratinguj të mjekut përmes FaceTime. Më jep një listë pyetjesh për t'ia bërë mjekut gjithmonë e njëjta gjë. A mund ta bëj këtë? A mund ta bëj këtë? Dhe përgjigjja është gjithmonë po.